Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Komuna e Sarajt në Maqedoninë e Veriut ishte ndalesa e radhës së kryetarit të BDI-s Izet Mexhitin në takim me strukturat e partisë, si një nga antarët e bashkimit të njohur si Grupi i Zjarrit dhe deputeti kësaj force politike, shprehur shqetësimin për largimin e menjëhershëm të ministrit të ekologjisë në ndryshimet e fundit qeveritare. Dje të dalim që të bëjmë agendat e gjelbër dhe sot të japim ministrin ekologjisë. Ku është të logika politike? Pra, ajo është një ndërpretimet kryesore dhe kur djenë dhe japim ministrit të parin që japim ekologjinë. E arruma agendat e gjelbër, agendat e plertë. Ndërsa nuk munguan dhe kritikat ndaj liderit të kësaj force politike Ali Ahmeti. Nuk mund të jemi rahat sepse kryetarin e kanë rrethu. Me ndustat që i Arben Tarabari, Ziadini, Ardani e Bujari, pra i kanë rrethu atë gata të cilët ne kemi mbrojt në 2006-2008 apo në vazhdimësi pikërisht nga këta. Pra nuk shkohet për para. Ishte Izet Mexhiti nga BDI. Rajoni. Më shumë transparencë për fondet e shpremtimi që vjen nga Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal në Kosovë. Para antarëve të Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike, Elbert Krasniqi garantoi se për herë të parë kjo transparencë do të jetë mbështetur në ligj. Ky vit do të jetë viti i parë në cilin do të kemi indikatorë të rishikuar dhe do të jetë viti i parë në cilin performanca e komunave do të bëhet përmes ligjit dhe jo përmes rregullores së vjetit. Krasniqi shprehu rezerva vetëm për komunën e Vitis, e cila sipas tij ndryshe nga 38 të tjerat nuk është treguar bashkëpunuese. Të gjitha komunat kanë qenë bashkëpunuese edhe në një verifikim në rrën në cili është bërë bazuar në ligjin për vetë qeverisë lokale, për ashtu komunën e Vitis, e cila ka pasë pozitimet e saj. Ai bëri një raport të mënyrës së shpërndarjes së fondeve ku vetëm për 4 vitet e fundit janë shpërndar 30 milionë euro. Kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë mbledh Këshillin Kombëtar dhe bë thirrje për mobilizim për të fituar zgjedhjet vendore. Vjen vetëm përmes revolucionit nëse nuk kombinohet me zgjedhjet. Ne jemi në revolucion, por tani kërkohet një fazë tjetër. Ne hyjmë në një fazë në cilën nga mëngjesi gjendar duhet punojmë për fitoren e zgjedhjeve lokale. Kandidatët tanë duhet të kenë nga strukturat tona mbështetjen më maksimale që mund t'u japim. Kandidatët tanë duhet shumëfishojnë çdo përpjekje për rezultatet më të shkëlqyera. Thirrja e ish-kryeministrit është për të shpëtuar vendin pas ringritjes së Partisë Demokratike. Ne përmbushim këtë mision kur të binim shqiptar se ky është revolucion i shqiptarëve. Nuk është partiak, është i shqiptarëve që duan këtë vend. Është i shqiptarëve me të cilë pavarësisht se mund kemi mendime të ndryshme, por ndajmë vlerat përbashkëta. Nuk munguan dhe akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama. Bota. Pas fjalimit të shefit të Kremlinit, Vladimir Putinit, Moska kërcenon me zëvendës kryetarin e Këshillit të Sigurimit Rus. Dimitri Medvedev paralajmëroi se bota përballet me një konflikt global nëse qëllimi i Washingtonit është të mposh Moskën. Nëse SBA dëshiron të mposh Rusin, ne kemi të drejtë të mbrohemi me çdo armë duke përfshirë të llojit bërthamor, shkroi Medvedev në kanalin e tij Telegram të mërkurën. Zëvendës kryetari i Këshillit të Sigurimit Rus kujtoi se një ditë më parë presidenti Vladimir Putin bajti fjalimin e tij për gjendjen e kombit në Asamblen Federale, e cila njoftoi ndër të tjera pezullimin e pjesëmarrjes së Rusisë në masat për reduktimin e mëtejshëm dhe kufizimin e armëve strategjike sulmuese. Sport. Spektakël dhe gol adhuroi përballjen në Champions mes Liverpool Real Madrid. Kampionët të fuqi marrë një fitore bindse në Anfield 5-2, duke e bërë edhe më të lehtë kualifikimin. Të kujt arritën të kalojnë në avantazh në minutën e 4 me Nunes. Mo Salah. Fantastic goal! What a goal! Por nuk mjaftoi kjo dhe në minutën e 14, Salah dyfishon fal gabimit të portierit belg. Oh, il a perdu le ballon! Il a perdu le ballon! Thibaut Courtois face à Mohamed Salah! Festa nuk zgjati shumë për anglezët. Në minutën e 21, Vinicius me një goditje të fortë ngushtoi shifrat në 2-1. Vinicius, oh, what a goal! Ndërsa në minutën e 36 ishte Alisson që gaboi rënd në përpjekje për të larguar topin e përplasi tek Vinicius, duke bërë që në Anfield të barazojë rezultatin në 2-2. Vinicius, Alisson, oh, Alisson! La boulette! Ndërsa pjesa e dytë e takimit foli dukshëm për kampionët. Avantazhi Realit vjen përmes Militao. Ndërsa do pjeta e Karim Benzema bulos takimin. Vinicius qui est parti pour le contre. Benzema, la balle de 5-2. Benzema! Oh la la la!
Me këtë rezultat, Real Madridi bëhet ekipi i parë në Champions që shënon 5 gola në Anfield të Anglisë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.